Përshëndetje gjithëve, ky është edicioni Lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Në një lëvizje të papritur ka dhënë dorëheqjen ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Xhafaj, njeriu që drejtoi reformën në drejtësi, u largua nga posti pikërisht pas një mega operacioni, ku vuri në pranga 27 persona, mes të cilëve dhe 2 ish deputet të Partisë Socialiste. Fatmir Xhafaj shkroi në rrjetet sociale se largimi i tij nga detyra u bë vullnetarisht, duke falendëruar të gjithë ata që i besuan dhe e mbështetën gjatë ushtrimit të detyrës së ministrit të Brendshëm. Xhafaj përmendi arritjet në punën e tij me operacione që vitet e tëra ishin të pamundura. Në karrigen e tij do tulet generali Sander Leshi. Kryedemokrati Basha e cilëson dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj si një hap të rëndësishëm në betejën e opozitës për të pastruar politikën nga krimi. Por ish kryeministrin Berisha, Rama me këtë lëvizje shiti xhafën për të shpëtuar gjushin dhe lëkurën e tij. Në sfondin e dorëheqjes së ministrit të Brendshëm në Spanjë finalizohet operacioni i Bajri me arrestimin e kokës të grupit Enver Bajri. Ai u arrestua dhe do të jetë drejtësia spanjolle që do të vendosë nëse ai do të ekstradohet në Itali apo Shqipëri. Rama flet për betejën e re që ka shpallur kundër alkoolit për të rinjt. Vendimin u ka përcjell njësive tregtare për të mos lejuar të rinjt 9-18 vjeç të hyjnë në lokale pa shoqërinë e prindërve. Autoritetet meksikane pajisin me dokumente të përkohshme mjaft emigrant nga Amerika Qendrore, të cilët janë nisur më këmbë për të hyrë në Shtetet e Bashkuara. Vendimi vjen pas presionit të Washingtonit për të mos lejuar karvanin njerëzor të kalojë kufirin. Në një lëvizje të papritur ka dhënë dorëheqjen ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Rama në rrjetet sociale, ku shpalli edhe emrin e ministrit të ri, general Sander Leshi. Xhafaj u largua nga posti pikërisht pas një mega operacioni, ku vuri në pranga 27 persona, mes të cilëve dhe 2 ish deputet të Partisë Socialiste. Jep dorëheqjen në një moment kur nuk pritej ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Edi Rama përmes një postimi në Twitter, ku njoftoi se ka pranuar dorëheqjen e Xhafajt. Rama njofton gjithashtu edhe emrin e ministrit të ri të Brendshëm. Ai do të jetë general Sander Leshi, që aktualisht mban detyrën e këshilltarit për sigurinë pranë kryeministrit. Pranova dorëheqjen e ministrit Xhafaj, të cilin e falenderoj për kontributin e çmuar. General Sander Leshi do të sjellë një energji të re pozitive në krye të punëve të brendshme. Traseja është e shtruar, tani duhet rritur shpejtësia dhe duhen arritur rezultate edhe më domethënëse, shkruan Rama në Twitter. Nuk bëhen publike arsyet e dorëheqjes së Xhafajt, por muajt e fundit ai u vu në qendër të akuzave të opozitës për çështjen babale, ndërkohë që organizoi një sër operacionesh kundër krimit dhe trafikut të drogës. Dorëheqja e Xhafajt lë pas shumë pikpyetje. Ajo erdhi në një kohë kur forca e ligjit, që nga muaji shtator ka vënë në pranga 300 persona për vepra të ndryshme penale dhe sapo kishte përfunduar një mega operacion në 12 qytete të vendit, duke çuar në pranga 27 persona, mes të cilëve koka të trafikut të heroinës, si grupi i Shijakut, që nuk prekej prej vitesh. Mes të arrestuarve të operacionit të fundit ishin edhe 2 ish deputet të Partisë Socialiste. Fatmir Xhafaj u emërua në detyrën e ministrit të Brendshëm në mars 2017, pas shkarkimit të Sajmir Tahirit, i akuzuar nga opozita për bashkëpunim në trafik droge me grupin e Habilajve. Në maj 2017, pas paktit të 17 majit, Rama Basha, në vend të Xhafajt u emërua ministri teknik Dritan Demiraj, por pas fitores së zgjedhjeve parlamentare nga Partia Socialiste, Xhafaj u rikthye në kabinetin Rama 2. Xhafaj është njeriu që drejtoi reformën në drejtësi, i mbështetur maksimalisht nga ndërkombëtarët që nxisin këtë reformë. Fatmir Xhafaj shkroi në rrjetet sociale se largimi i tij nga detyra u bë vullnetarisht, duke falendëruar të gjithë ata që i besuan dhe e mbështetën gjatë ushtrimit të detyrës së ministrit të Brendshëm. Xhafaj përmendi arritjet në punën e tij me operacione policore që vitet të tëra ishin të pamundura. Në deklaratën e tij, ministri falenderon edhe partnerët e huaj. Pak orë pasi paraqiti dorëheqjen nga detyra, Fatmir Xhafaj shkroi në Twitter se u largua nga posti i ministrit të Brendshëm me vullnetin e tij dhe falenderoi kryeministrin Rama për besimin e dhënë kur e emëroi në këtë detyrë të rëndësishme. Erdha në këtë detyrë për një mision të vështirë. Shërbeva me pasion, modesti dhe devotshmëri në shërbim të shtetit, të ligjit dhe të qytetarëve. Sfidat kanë qenë tepër të mëdha, por jam krenar se në krye të një ekipi me integritet e përkushtim në Ministrinë e Brendshme dhe Policinë e Shtetit, kemi mundur të arrijmë suksese shumë të rëndësishme në forcimin e rendit dhe sigurisë në vend.
disa prej tyre të konsideruara të pamundura për vite të tëra. Gjafaj falenderon ekipin, kolegët, miq dhe veçanërisht familjen, si dhe të gjithë ata që e vlerësuan, besuan dhe i dhanë mbështetje gjatë gjithë kësaj periudhe. Vlerësim dhe mirënjohje nga zemra për të gjithë ata gra dhe burra në uniform për gjithçka bën gjatë kësaj periudhe në luftë me krimin dhe paligjshmërinë. Një falënderim i veçantë edhe për partnerët vendas dhe ata të huaj, agjencitë ligjzbatuese vendase ndërkombëtare, mbështetja të cilëve ka qenë një inkurajim shumë i rëndësishëm. Në mesditë, Fatmir Gjafaj shkoi në Ministrinë e Brendshme për një takim pune, siç u shpreh. Jashtë saj gazetarët e prisnin me 10 pyetje, por ai u mjaftua vetëm me një falënderim të përzemërt për bashkëpunimin e mirë që ka patur me ta. Mbas një mëngjesi shumë të këndshëm me bashkëshorta dhe me familjen time, sigurisht dhe me mbesën, të dy të takoj jeni ju dhe jam shumë i lumtur që ju takoj se kemi bashkëpunuar mirë, shumë mirë. U jam mirënjohës për gjithë mbështetjen edhe për çfarë kemi bërë së bashku. Materiali në vim na njeh me karrierën ndër vite të General Brigad Sander Leshit. Propozimi për të si Presidenti i Republikës së Shqipërisë nga shkrimtari i njohur Ismail Kadare deri tek urdhri nga lirimi nga radhët e ushtrisë firmosur nga ish-presidenti Bujar Nishani. Po kush është Sander Leshi, General Brigade në rezervë? Deri këtë çton kur emërua ministri i Brendshëm Sander Leshi ka mbajtur pozicione të larta që lidhen me sigurinë kombëtare dhe fushën e mbrojtjes së vendit. Për 5 vite nga 2013 deri në 2018 ka mbajtur postin e këshilltarit për sigurinë kombëtare pranë kryeministrit. Përpara kësaj periudhe për 3 vjet radhazi, Sander Leshi ishte zëvendës shef i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura. Në vitet 2003-2006 ka qenë atashe i mbrojtjes i Shqipërisë në Gjermani. Në periudhën 1996-2000, General Leshi ka qenë komandant i kurseve në Akademinë e Mbrojtjes në Tiranë dhe më pas për 3 vjet të tjera ishte komandant i Akademisë Ushtarake Skënderbej. Sa i takon arsimit të tij në fushën ushtarake, Leshi ka kryer shkollën e mesme ushtarake Skënderbej dhe Akademinë Ushtarake. Ka përfunduar një seri kursesh në vende të ndryshme të Europës dhe kursin e lartë ndërkombëtar për menaxhimin e mbrojtjes në shkollën pas-universitare të Marinës në Monterey, Kaliforni, Shtetet e Bashkuara. Sander Leshi ka qenë sugjerimi i shkrimtarit të njohur Ismail Kadare për kandidat për president mbi palët në vitin 2012. Zotin Leshi e kam njohur vite më parë. Më ka bërë përshtypje jo vetëm formimi i tij solid dhe profesional gjermanik, por edhe kultura e përgjithshme, është shprehur asë kohë Kadare. Në media emri i tij u lakua vite më parë kur denoncoi publikisht abuzimet financiare në Ministrinë e Mbrojtjes, me urdhër shkarkimi nga ish-ministri i Mbrojtjes Albani Mami dhe dekret të presidentit Nishani në maj të 2013-s. Leshi u lirua nga detyra e zëvendës shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Vendimi u rrëzua nga gjykata e apelit të Tiranës pak muaj më vonë, vendim që detyroi Ministrinë e Mbrojtjes të paguajë pagën e qëndrimit si i papunë të ish-generalit. Sander Leshi e lidhi vendimin për shkarkimin nisur nga qëndrimet e tij për mënyrën e funksionimit dhe drejtimit të forcave të armatosura. Kryedemokrati Basha e cilëson dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Fatmir Gjafaj si një akt të rëndësishëm në betejën e opozitës për të pastruar politikën nga krimi. Largimi i Fatmir Gjafës, të vetmit ministër të Brendshëm në Europë me vëllain trafikant droge, është një hap i rëndësishëm në betejën tonë për të pastruar politikën nga krimi. Me Fatmir Gjafën, krimi vuri nën kontroll të plot policinë dhe prokurorinë. Shkojmë live në Partinë Demokratike tani, ndjekim zotin Genc Trazimiri. Mirëdita. Vangjush Dako ka disa qindra faqe përgjime me bandat e Durrësit. Ka qindra telefonata me bandat, me cilat bën pazar për blerjen e votave, në këmbim të favoreve, lejeve, punësimeve, tenderave, pasurive publike të Durrësit. Në fund, i falenderon për kontributin në rezultatin elektoral të Partisë Socialiste. Përgjimet e bëra publike deri tani janë vetëm fillimi. Ato nuk janë asnjë përqind e aktivitetit kriminal të Vangjush Dakos, por përgjimet faktojnë se një ditë përpara zgjedhjeve me 24 qershor, bandat e shtabit elektoral të Ramës kanë blerë vota për tepsinë e Edi Ramës. Përgjimet provojnë se 2 ditë pas zgjedhjeve me 27 qershor, Vangjush Dako ka komunikuar përsëri me bandën e Avduleve që i bleu votat, duke kërkuar takim me shefin e bandës për ta falenderuar dhe për të vazhduar pazaret në tepsinë e Edi Ramës. Vangjush Dako pranon publikisht se në cilësinë e supermenit që njeh çdo qytetar të Durrësit me adresë dhe numër familjarësh, madje më mirë dhe më shpejt se sistemi elektronik i gjendjes civile, ka komunikuar me vetdije të plotë me përfaqësuesit e familjeve të mëdha e të fuqishme, duke ditur fare mirë që fuqia në Durrës është në duart e familjeve mafioze.
Vangjur Dako pranoi edhe publikisht se për shkak të kontakteve me ta ka arritur rezultat historik si drejtues politik i Partisë Socialiste në Durrës. Në një shtet normal, Vangjur Dako do duhet të ishte arrestuar live në studio, por jo. Pavarësisht këtyre fakteve, prokuroria nuk e ka marrë asnjëherë në pyetje Vangjur Dakon. Kamikazet e Edi Ramës në prokurori nuk thonë kush po e mbron Vangjur Dakon nga forca e ligjit. Kush e bllokoi të njëjtën arrestimin e kryetarit të Bashkisë Durrësit, Xhuxhin. Vangjur Dako sot do duhet të ishte në burg njësoj si Arben Doka me Arben Çukon. Ata janë pjesë të njëjtës dosje me numër 339. As kombinacionet brenda qeverisë, as vasaliteti i prokurorisë ndaj Edi Ramës nuk do ta shpëtojnë dot nga burgu Xhuxhin e bandave në Bashkinë e Durrësit. Ju falenderoj. Ishte kjo deklarata e zotit Strazimir, ndërkohë shikoni edhe fleshin informativ në këto momente. Presidenti Ilir Meta ka firmosur dekretin për shkarkimin e Fatmir Xhafës, ndërkohë që pritet edhe firma sërish e presidentit Republikës për emërimin e ministrit të ri sipas burimeve. Para lajmërim stuhie dhe furtune ka cilësuar kreu i PPD-s Vangel Dule dorëheqjen e ministrit Fatmir Xhafaj. Sipas tij, kjo dorëheqje është fillimi i fundit të parashikueshmërisë. Duke mos pasur dijeni për arsyet e dorëheqjes, do mjaftohesha duke thënë vetëm se dorëheqja e zotit Xhafa është paralajmërim stuhish të reja më të fuqishme, furtune e cila do t'i japi fund edhe kësaj historie të trishtueshme të qeverisjes së vendit nga rilindja. Është fillimi i fundit të parashikueshëm dhe të parashkruar. Strukturat shtetërore që janë të destinuara nga kushtetuta dhe ligjet e këtij vendi për të vënë fre këtyre fenomeneve, për t'i ndëshkuar ato, fatkeqësisht janë në status të kapur. Fillimin e fundit të dëshpëruar të krimit instaluar në pushtete konsideron PDU dorëheqjen e ministrit Xhafaj. Për sekretaren e përgjithshme të PDU-s Mesila Doda, kjo dorëheqje duhej të kishte ardhur para shumë muajsh, ndërsa akuzon Ramën si njeriu përgjegjës që kanabizoi vendin dhe kriminalizoi zgjedhjet duke përdorur si vegla vartësit e tij. Sot Shqipëria është zgjuar me lajmin e dorëheqjes ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili është ministri i dytë i brendshëm që akuzohet për përfshirjen në trafikun e drogës. Në cilin do vend demokratik ky do të ishte konsideruar një akt normal, pas akuzave të përfshirjes familjarëve të tij të afërt në këtë trafik. Por sot, pas kaq muaj shkëmbgulje për të kushtuar në karrigën e ministrit, ky akt është vetëm fillimi i fundit të dëshpëruar të krimit të instaluar në pushtet. Personi përgjegjës që kanabizoi vendin dhe është strateg i krimit elektoral është vetë kryeministri i vendit, Edi Rama, ndërsa ministrat e tij të brendshëm, Xhafa dhe Tahiri, kanë qenë vetëm vegla në arritjen e objektivave të tij me pasoja kaq të rënda për vendin. PDU mbështet kërkesën për ndryshimin e pushtetit qendror dhe atij vendor nëpërmjet votimeve rahale njëherëzi dhe kërkon sot largimin e personave që inspiruan, ekzekutuan dhe vodhën votën e shqiptarëve nëpërmjet një masakre të vërtet elektorale. Në sfondin e dorëheqjes së ministrit të brendshëm në Spanjë finalizohet operacioni i Bajri me arrestimin e kokës së grupit Enver Bajri. Ai u arrestua dhe do të jetë drejtësia spanjolle ajo që do të vendosë nëse ai do të ekstradohet në Itali apo në Shqipëri. Arrestohet në Spanjë Enver Bajri, i njohur si koka e grupit kriminal Bajri. Si rezultati një operacioni ku u përfshin policitë e 3 shteteve, ajo shqiptare, spanjolle dhe italiane, i shumë kërkuari është ndaluar rreth orës 11:30 të ditës së shtunë në San Juan të Alicante të Spanjës. Grupi kriminal Bajri, i drejtuar nga Enver Bajri, ishte aktiv kryesisht në zonën e Shkodrës dhe u godit disa javë më parë nga policia e shtetit në një operacion të gjerë ku arrestuan 11 persona, mes të cilëve vëllai i tij Behar Bajri, si dhe djemtë e Xhaxhait Safet dhe Ilir Bajri, të cilët dyshohen se merreshin me trafik droge, ndërsa vepronin në Tiranë, Shkodër, Holland dhe Belgjik. Behar Bajri dhe Samet Halluni u kapën nga policia holandeze në Rotterdam.
Prej disa muajsh policia e shtetit ishte në gjurmim të Enver Bajri dhe arrestimi i tij ndodhi fal hetimit me metoda speciale dhe bashkëpunimit me agjensitë e huaja lizbatuese. 45 vjeçarit në momentin e ndalimit u gjet një armë tip pistolet, që e mbante pa leje dhe rreth 9.000 euro. Enver Bajri rezultoni dënuar në Itali me 6.6 vite burg për veprat penale të organizimit të emigracionit të palishëm, shfrytëzim prostitucioni dhe falsifikim. Ai trafikonte droga të forta, të cilat i merrte nga Amerika Latine dhe i transportonte drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por ka dyshime se përdorte si tranzit Shqipërinë. 6 prej antarëve të kësaj bande u lanë në masën e arrestit me burg pasi ndaj tyre rëndojnë disa akuza të rënda për vrasje, gjovënie ndaj bizneseve, kërcënim si dhe pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal, trukim ndeshjesh apo armbajtje pa leje. Enver Bajri duket se do të përballet fillimisht me drejtsinë spanjolle në ankuzën e armbajtjes pa leje. Ndërsa se në cilin shtet do të ekstradohet Enver Bajri, mbetet në dorë të autoriteteve spanjolle për të vendosur, duke kujtuar këtu që 45 vjeçari kërkohet si nga drejtësia shqiptare edhe nga jo italiane. Nga fshati i Barimve në Milano është ky krye artikulli i gazetës italiane Corriere della Sera ku flitet për operacionin forca e ligjit që çoi në zbulimin e laboratorit të përpunimit të heroinës në Has, goditjen e 4 grupeve kriminale të përfshira në rrjetin e trafikut të lëndëve narkotike që kryesisht për të mbërritur në Europë përdoren si port hyrëse Italinë. Sipas Corriere della Sera, një rol të rëndësishëm në grup luante edhe një 54 vjeçar i shpallur në kërkim nga drejtësia italiane dhe që u arrestua më 23 tetor në Kavaj. Fshati Barinjve dhe fermerëve në malet e verilindjes së Shqipërisë në Has, 1300 km larg nga Milano, ndihmon për të kuptuar gjeografinë e drogës e cila shpesh mborrin në Itali, porta e hyrjes për në pjesën tjetër të Europës, shkruan gazeta italiane Corriere della Sera, që duke u referuar hetimeve të prokurorisë së përgjithshme në Tiranë, shkruan se droga mborrin në qytetin e Milanos për t'u shpërndarë më pas. Në shkrim thuhet se operacioni për goditjen e 4 grupeve kriminale të përfshirë në trafikun e drogës u drejtua personalisht nga kreu i policisë shqiptare Ardi Veliu dhe është ende në zhvillim. Në rafinerinë e heroinës në Has u gjetën 150 kg opium që kishte ardhur nga Turqia. Sipas shkrimit, zgjedhja e fshatit të largët në Has të kujton mënyrën e veprimeve të klaneve shqiptare që operojnë në komunitete të varfra dhe të izoluara, duke bler heshjen e tyre. Ata zgjedhin shtëpi të pabanueshme duke i kthyer në laborator të përpunimit të drogës me praninë shpesh të kimistëve kolumbian, të cilët u mësojnë vendasve edhe procesin e punës. Historia e Hasit, ku ishte ngritur një laborator për përpunimin e heroinës, lidhet me atë të 54 vjeçarit Liman Beu, i njohur ndryshe si Mani, një nga arrestimet e shkëlqyera të policisë shqiptare. Gazeta ndalon gjatë në përshkrimin e Fjerakut që u arrestua në Kavaj, ndërsa kërkohej në Itali, ku jetoi qejëri mes Milanos dhe Brescias dhe u përfshi në grabitje të armatosura, shfrytëzim prostitucioni si dhe trafikun e lëndëve narkotike. Nga Fieri, Mani ishte në gjendje të menaxhonte biznesin e drogës dhe të ruante rrugët, ngarkesat dhe fitimet. Gazeta shkruan se fundi i saj mund të prodhoj luftë për kontrollin e rrugëve të trafikut. Edhe sot rregulli i grupeve mafioze kalabreze që të mbajnë aleat dhe të mos qellojnë, por t'i mbajnë në vëzhgim, nuk respektohet gjithmonë nga klanet shqiptare. Kryebashkiaku i Këlqyrës, Klement Doni, është përfshirë në një aksident rrugor mbrëmjen e së premtes. Aksidenti ka ndodhur shumë pranë grykës së Këlqyrës. Klement Doni ka humbur kontrollin e automjetit të tij ku ndodheshin edhe 2 persona të tjerë, duke u përplasur me bordurën anësore dhe më pas ka dalë nga rruga. Mësohet se personat kanë marrë dëmtime të lehta dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Ata janë dërguar gjatë natës për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal Omer Nishani të Gjirokastrës. Drama e familjes në Urxhall të Burrelit për loti shqiptarët për shqiptarët. Në banesën e tyre gëlonte skamja dhe mjerimi. Krye familjari nuk dëshironte të jetonte më, ndërsa fëmijët kërkonin veç të shkolloheshin. Gjatë emisionit u rikthyem tek Aisha, e cila ju nënshtrua operacionit në Veshka. Ndiqni se çfarë ndodhi mbrëm. Shqiptarët janë tronditur mbrëm nga historia e familjes Mera në Burrel.
Shqiptarët për shqiptarët, sollën e ekranin e News24 historinë tronditse të 5 antarëve të saj, 3 nga të cilët vuajnë nga paraliza, nga depresioni thellë dhe kanë probleme me dëgjimin dhe artikulimin. Në familjen Mera në Urxhall të Burrelit gëlon skamja dhe sëmundjet, që po i sfilisin dita ditës, aq sa krye familjari nuk ka më dëshirë të jetojë. Ma morë të shperi. Nuk më të 100.000 lekë që liba. Lumja rrugët i lan me lot, pasi jeta e saj ka arritur në kufitet të pamundurës. Kërkon qoftë një kasole vetëm të jetë pranë spitalit. Lotët e dëshpërimit shpërthejnë sapo e pyet çfarë mundon më tepër. Ma mërzit jeta. Kur të vish në shtëpi që u e me hëngër, mosha adolescencë. A nuk o të gjënjoft më e barkur me të s'ka qëra. Të jesh këtu një ditë të shofë shabi jashtë, bje kajtë mërën. Leci gjarë prim ka hitë 2 herë. Këto smuhen herë masere, se janë të 3 smuhen. Lekë s'ka me e po vizitin. Të qonë dinon me kontrolu për se ta qëj. Me gjeni ka sole, vështë jem afrë në spitalit. Dhe tja di zotit për nërë, dhe riba pive të gjeni kësole. E qim kë spitalit. Më të vujnë këto për për atë që të mëllë. 2 djemtë e rritur rinë mbyllur në shtëpi dhe pavarësisht kushteve të mjerueshme dhe gjendjes shëndetësore duan dituri, të lexojnë dhe të studiojnë. Por realiteti është një morës që i shtrëngon fort. Ergesi 19 vjeç është personi më i vetëdijshëm për situatën e të cilën ndodhen, por ai nuk mundet të bëjë asgjë ndonse ëndrat i ka të mëdha. Dituri, ti janë në dituri. Sfasarë më ndoja të arkeja s'kenë të e larta. Për përshkak të shurdhimit të më rënë pak ekspreset. Nuk mundes atë të doja mësuesit kush prekos mësi. Sa herë su të ardhmen temi pa fuqishëm të mendoj. Sepse jam i smuar. Ardhmja më duket e frikshme, për herë frikshme. Shqiptarët ju rikthyen edhe historisë të motrave në Gramsh, Aisha kishte dhimbje çdo çast në veshka. Elvis Naçi bëri të mundur që vajzat i nështrojnë një operacioni të vështirë, ku mjekët i thanë se kishte 90% dhe risk për jetën. Megjithatë, Aisha ishte vendosur dhe u fut në sallë të operacionit. Fatmirësisht, gjithçka doli me sukses. Ja, vajti babë për të firmë më operatë jetë, dhe thanë babë të 20% jetë, 80% të vdekje. Unë i thashtë babë direkt firmë. Se dhe është nga dhimbje. Kur ti ke arrit me thonë më mirë veje firmën se më mirë të desë se sa kështu, kjo të regojnë që zbanë më situatë. Këto të premte, nismës magazina e bamirësisë ju bashkua këngëtarja Eneida Tarifa dhe nxënës të shkollës Sami Frashëri, të cilët shpërndan ushqime në fshatrat e thella të Tiranës. Kemi sjell aq sa kemi mund me mbajt, ë? Jo, do sjellim prap, kuptohet. Por do sjellim prap sigurisht, po unë ju përgëzoj për nismën që keni marrë. Shqiptarët për shqiptarët emocionoi me historinë dramatike të familjes në Urxhall. Elvis Naçi i bëri thirrje shqiptarëve të kontribuojnë me aq sa kanë mundësi për ta shpëtuar familjen nga skëterra. Por a do të ketë një zgjidhje edhe për ta? Për këtë vendosin shqiptarët të premte në orën 21 në ekranin e News24. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në News24. Faleminderit që na ndoqët. Ju ftoj të klikoni në balkanweb.com për të njohur me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ne u takofshim.